Drejtoria e përgjithshme e tatimeve ka përfunduar analizën e pagesës e detyrimeve tatimore për tatimin biqiran nga tatim paguesi të registruar. Qëlimi kësaj analizë është verifikimi tatim paguesve të cilët janë aktiv, por nuk janë të registruar në përgjithësin e tatimeve në burim. Tatim paguesve që janë të registruar, por nuk paguajnë tatim si dhe tatim paguesve, të cilët e paguajnë këtë tatim për vlera e tyre duhet të përputhet bazuar në vendimin e këshillit të ministrave nr. 469, datë 3.6.2015 për përcaktimin e vlerës minimale të të qmimit e referencave të qyrave të ndërtesave për qëlimet tatimore. Për kategorinë të tatim pakuazve që nuk kam përgjegjesin tatimore të tatimit në burim, administratat tatimore do të verifikoj nëse ambjentet në adresat e deklaruara ku zhvillohet aktiviteti janë pronë e shëqëris, vërtetuar me aktet e pronsis. I njëti verifikim do të bëhet edhe për ata tatim pagues të cilët kam përgjegjësi tatimore dhe deklarojnë se nuk paguajnë tatim biqeran. Në të gjitha rastet kur tatim paguesit rezultojnë me kontrat që raje të paregjistruar, do të ndërmeren veprime ligjore për përfshirje në tyre në përgjegjësin tatimore të tatimit në burim, si dhe për pagesën e ti. Gjithashtu edhe tatim paguesit që tashmë kanë përgjegjësi tatimore të tatimit në burim dhe paguajnë tatimin biqeran, do të verifikohet nëse vlerat e kontratës e qëras janë në përputhje me të shmimet e referencës. Për diferencat, midis vlerës e deklaruar dhe vlerës e kontratës do të kryen rivlerësimet për katëse.